Drejtoria e shëndetësisë po vazhdon investimet për objektet e reja shëndetësore. Kështu objekti i ÇKMF-s dhe ai i qendrës 2 të mjekësisë familjare në Ferizaj është në ndërtim e sipër drejt finalizimit. Drejtori i kësaj drejtorie Kemajli Mini ka treguar se këto ndërtime që u bën 2 viteve të fundit janë të rëndësishme shumë për shëndetësim primare, teksa fal bashkëpunimit me donator përveç ndërtimit të vrazh do të ketë investime në infrastrukturën e tyre. Në kuadër të bashkëpunimit që kemi me mekanizmat edhe vendore dhe ndërkombëtar, tashmë që ka filluar ndërtimi i ÇMF-s kryesore në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë që ka vlerën dikon 2.5 milionë euro, si dhe ndërtimi i ÇKMF-s 2 në bashkëpunim me organizatën Katar që ka vlerën dikon 2 milionë euro. Njëtë në kohë veç ka përfundu dhe është bëj regurimi i ÇMF-s në Kralez dhe është në proces këdhimi i ÇMF-s në Koshore. Janë këto ndërtime që këto dy vitet e fundit që janë kanë filluar dhe janë duke përfunduar, një pjesë është përfunduar, që realisht për shëndetësinë primare Ferizaje se kanë vlerë veçantë dhe janë ndërtime që nuk janë bërë me dekadat e tëra. Sa i përket ÇMF-s kryesore edhe ÇMF-s 2, ndërtimi i vrazhve që ka përfunduar, tashmë është duke punuar në kuadër të ndërtimit të branshëm, edhe besojmë që mena 5-6 muajve që të dyja do ta marrin finalizimin, është për të potencuar se ÇMF-2-shi përveç ndërtimit, është marrëveshja është të ketë komplet aparaturë me branshme të rejë, edhe shpresojmë që të dyja këtë ÇMF dhe da kanë blenë i veçanë për qytetarën e Ferizajës. Si pas drejtorit e Mini është planifikuar që në dy këto objekte shëndetësore do të ofrohen shërbimet e emergjensës në mënyrë që të ofrohen shërbime emergjente 24 orë. Të dy që me fëtë kemi ndërtimin edhe të emergjensa, gjë që në të njëtarë në të afrët pas fillimit të punës në këto objekte, neve kemi para po që të ndojmë emergjensën e dy pjesë, njëra tjetë në pjesën e që me fëtë kërësore, atje tek rruga e faktikisht e shtimës tek objekti që është në ndërtim, si dhe një emergjensa tjetër të jetë në rrugë Gjelonë dhe Montet që me fëja e dytë. Mirë që qytetarit të ketë qasje në emergjensë 24 orë në të dy pikat e qytetit. Drejtori e Mini ka thënë se së shpejti do të hapen dy laborator në fshatra, teksa investime ka pasur edhe në pajisje tjera shëndetësore. Sëj që qytetarit do t'jenë të knaqur me sepse para e kanë objektit sa më ofër, e dyta shërbimet do t'jenë më kualitative, sepse janë objektit të reja dhe pajisit tjera, një të nko, një vidi ku jemi të të nëtuar që edhe të nëtuar shëndetësor të kemë bazin me zhvillimje profesionale, si dhe t'ju ofrojmë edhe aparaturat të reja, tashmë në edhe që kemi morë të kari nga të reja somatologike, një të nko jemi më bashkëpunim me aqetën për dy laborator, një në Rëdimë, një në Preshinë, se dhe kemi para po për vitin arshëm si investimi kapitale dhe të kari gatërjas në ndërgjike, si dhe një ato klaf qëndror për sterilizim të aparaturë, dhe në stomatologi edhe në mjekësi familjare.